Prononcimin e tij e nis duke I kërkuar qytetarëve të respektojnë masat ekstreme dhe të qëndrojnë në shtëpi, kjo si një masë mirë parandaluese për përhapjen e COVID-19-s. Prefekti Shkodrës Qes Millja e quan të rëndësishëm bashkëpunimin e tyre në këtë situatë. Të qëndrojnë në shtëpi, të zbatojnë masat e sigurisë, të bashkëpunojnë me familjarët e tyre, të bashkëpunojnë me kolegët, sepse duke ruajtur vetveten kanë ruajtur shoqërinë, kanë ruajtur njëri tjetrin dhe kemi ruajtur të gjithë shëndetin e donëvojshëm dhe domosdoshëm se jeta është mbi të gjitha. Një nga detyrat kryesore të këtyre ditëve për pushtetin vendor është ndihma ndaj familjeve në nevojë, proces që po koordinohet mes Ministrive të Linjës, Prefekturës, Bashkive dhe Njësive Administrative. Çdo familje sipas kategorive të përcaktuara do të përkrahet nga shteti, thot Millja. Të gjithë kjo kategori në bashkëpunim me bashkit, në bashkëpunim me institucionet e sigurimeve shoqërore dhe me sigurimin e përkrahjes sociale, po përgatisin lista dhe sot duhet një detyrë e cila është dhënë që me kohë për të përgatitur këtë nevojshmëri të listave të sakta që e gjithë ajo paket që qeveria ka vendosur tashmë dhe me urdhrin e dalur nga Ministria e Mbrojtjes për zbatimin e vendimit të Këshillit të Ministrave për të përkrah këto familje në nevojë të jetë e nevojshme dhe të jetë e zbatushme që në këtë program me asistencen periodike që do të vi një herë në javë, një herë në dy javë si mas kategorive respektive të krijohet mundësia e afrimit të shërbimit për t'jo dhënë këtë ndihmë dhe asistencë drejt për drejt atyre që lista është miratuar nga instancat respektive dhe ta marrin drejt për drejt ato që janë në nevojë. Përveç rrogës për pensioniste që do u shkojnë drejt për drejt në familje, ashtu do shkojnë edhe ilaçet. Dhe të njëjtën kohë, për gjitha të nevoje që qytetarët do kenë, janë të programuar që kërkesat e tyre për ndihmë të ndryshme ushqimore kanë numrin e telefonit me njësitë administrative me bashkit për të krijuar mundësin e thirjes dhe për t'ju afruar shërbim në nevoj për ata çfarë ata kanë nevoj për të blerë. I pyetur për kontrollet në fasoneri dhe call centerat që vijojnë aktivitetin, prefekti sqaron se do të ketë vëmendje të shtuar, kjo pasi ka patur denoncime për shkelje të rregullave të vendosura nga qeveria. Mbetet problem se aty ku ka shumë njerëz, aty ka dhe mundësi të mundshme për të shkrijuar shkaqe të shpërndarjes së virusit tek të tjerët. Ne e kemi në kontrol dhe unë nga prefekt, nga zyrat e prefekt kam një grup që merret me drejtpërdrejtë me monitorimin e fasonerive të call centrave dhe të gjithë strukturave që mlidhen për të dhe realizojnë punë të përbashkët nga grupet. Por me të njëjtën kohë, inspektoriati të punës, inspektoriati të shëndetësisë kanë marrë detyra dhe në koordinim edhe me prefekturën, bëjnë kontrol dhe ndjekin drejtpërdrejt të gjitha këto qendra për të realizuar sa më korrekt të gjitha masat e dala tashi për të minimizuar dhe për të larguar sa më shumë të jetë mundur procesin e përhapjes. Kuptohet që mund dhe ka dhe mangësi gjatë procesit të organizimit të vogël të punës, por me masa që po marë inspektorati punës, inspektorati i shëndetësisë dhe strukturat tjera po në kërkojnë me zbatimin e dytyrueshëm të rregullave të përcaktuara nga ekspertët. Shkodra ka zyrtarisht të prekurin e parë me koronavirus, prandaj institucioneve u është kërkuar kujdesi më I shtuar dhe respektim të rregullave. Pritet që prefekti të miratojë të mërkurën vendimin e marrë nga Këshilli Bashkiak me shumicë votash në mënyrë elektronike për përdorimin e fondit shtesë mbi fondin e kushtëzuar të ndihmës ekonomike deri në 6% për muajin shkurt 2020.